Shikues tal, po televizion ju përshëndes, ky është edicioni informativ i lajmeve. Konflikti e disa vjeçare me banorët të fshatit të tij në Haskov të Dropullit të Poshtëm ka bërë që i moshuari Elia Gjallo nëpërmjet mikrofonit tal po televizion të denoncoi rastet e qëllimshme sipas tij të prerjes së ujit të pishëm, por një herazi edhe të vjedhjeve të njëpasnjëshme. Ndonse i moshuar Iliri banues në fshatin Haskov të Dropullit të Poshtëm, po has prej disa kohësh njësër problematikash, si që është mungesa ujit të pishëm apo vjedhja, ku si pas ti janë shkaktuar qëllimisht nga disa persona banues në po të njëjtin fshat. Konfliktet disa vjeçare me këta persona këj fundit ka vendosur t'i bëj publike me emra konkret në përmjet mikrofoni tal po televizion, ndërsa kërkon një rrugë zgjidhje. Jetoj në Shkodrë, ky zotëria, Ilia Penaltiu, donde e ujë më tepër nga fshatarët e tjerë. Ai ujë që është sotë ka qenë gjithë një, edhe pini në 78 shtëpi, edhe bën një letrë ky, komunës, ujë shjellësit, edhe pa firmë. Në ato ditë, merë njëri lexo, e lini në vëndim me një gurë atje, jashtë komunës. Vajte dhe unë, thashun, po kjo letra këtu me këtë gurë Shqipër, e mora letrën, më shfuri zoti i paqiboratën që e besoj. Edhe ja japë njerit atje nga ne pravishta. I thash, ka mundësi të më lexosh këtë? Po mërta, nuk u shoj, thashun, nga sytë të më falësh, jam alfiler. Më lexoti, pa firmë krye plaku, ka që ka, ka qenë dhe me sigurimin në kone e Hoxhës, kanë qenë si familja ata. Shajnë, bëjnë, mua provokojnë, i kanë thënë një shoku të fshatar atje, i thash, pse më më shanë, zhbor që kanë. Aji i tha edhe i thotë, aji e ka fajnë, thotë, për mua. Pandaj erdha këtu, pi deklaroj hapur, ujtë që pretën, kam një vit e gjysëm. Ju kam prerë dhe ujnë? Ma kanë prerë ujtë. Ju kanë bërë me qëllim prerën e ujtë? Po, me qëllim e bëjtëm. Që unë të mërzitem të ikë. Këtë ka bërë Ilia Budri? Ilia Budri. Ka dhenë urdhër? Urdhër dhe në nërmjetë që krye plaku i fshatit. Edhe ujnë kushe ka ndërprerë? Teknikët pastaj? Teknikët, po. Tani unë kam marrë në prefekti, jam ankuar aty, i thashë këshuja që ma kanë prerë ujtë, shi do be. Në faksë, ma shkruan, edhe ma jepë, më thotë, do të shpjesht në bashki. Edhe unë fugonit, vetë në bashki, ja japë njerit atje, i thashë, kryetari thashë me që nuk është këtu, kryetari bashkishë, ja jepë një. Unë nuk mund të ri, nuk e erdi sot, nesër do vi, jepjani, pa ta beshim. Që bënë edhe sot e kësaj dite, ujtë është palidhur. Ma jep qeveria mua, edhe mund të ma presh qeveria, jo ata. Ata e kanë prerë me qëllim, raciste. Krye plaku andisht që të mëndimonte, i thotë Ilia Budrit që sa jam unë këtu, nuk merë uja i. Unë t'i gjova. Kush është krye plaku, si e ka emri? Është Odise Kaca. Edhe hapje mbyllje ujtë është Sfiro Kaca, vllai i tia. Mire në telefon edhe shanë nga nënja dhe nga babaj. Për provokojnë që çdo bëj unë. Kua që të them, inxinjerit ujshjelësit sofratik. Të mos gënjeja aqë shumë se nuk i ha popullit tonë këto. Nuk i ha popullit tonë këto. Që është bashkuar me krye plakun e fshatit Haskovë, Odise Kaca, edhe me Sfiro Kacën, edhe me Ilia Budrin. Qarë kam bërë? Arritën që të unë kam marrë një qiftë të ta kompromentojnë të më bëjnë vjedhje brënda. Dhe më kanë vjedhur brënda. Ka janë futur në shtëpi brënda? Po, i kisha brënda. Kush është futur, e çfarë kanë vjedhur? Plot të gjera. Nga një anë, është gjysme shtëpishtë në vjedhur. Unë e shkrova kërkeshë 10 çobët batanie,
Nga dy kostume, ca tengjere, ca gjëra të tjera. Dhe kush i ka organizuar këto vjedhje? Këta vetë. Ilija Budri me... Ilija Budri, Odishe e Kalca, Shpiro Kalca, se bashkohen me atë, se është qobanë. Si fute në shpi kur nuk jeni juve? Po, para pak dite, u futë qobanit plus në këto, edhe vjen rotull policia tani për ta mbuluar, do ta gjej, dhe do ta fitoj, edhe ujtë do më vire. Unë dua tani. Banorët e tjerë kanë më shumë orë ujë dhe ju keni më pak? Ka dhe gjysmore, ka dhe një orë. Pra njësoj, dhe ata nuk kanë shumë ujave. Qa ne dhe do rajonës kemi. Të tjertë kanë marë ujtë e fshatit edhe po tishin ardhit, bache, domate, që kanë vënë. Pas arrestimit të autorës së vjedhjes së 75.000 eurove në qytetin e Përmetit në banesën e një 63 vjeçari, në pranga ditën e sotme ka rënë bashkëpunëtori i saj, si dhe është shpallur në kërkim një tjetër bashkëpunëtor në këtë vjedhje. Pas arrestimit të autorës së vjedhjes së cila ndodhi disa ditë më parë në qytetin e Përmetit, shtetases Osho, policia ka arrestuar dhe bashkëpunëtorin e saj EP, 30 vjeç, dhe është pallur në kërkim një tjetër shtetas me inicialet PP, ku kjo shtetas e dyshohet se në bashkëpunim me shtetasin me inicialet PP ka vjedhur shumën prej 75.000 eurosh në banesën e shtetasit Koçoproko. Në zbatim të urdhrit të prokurorisë, shërbimet e komisariatit të policisë Përmet ndaluan shtetasin me inicialet EP i dyshuar si bashkëpunëtor në këtë vjedhje. Gjatë kontrollit ushtruar në banesën e tij u gjetën dhe u sekuestruan në cilësinë e provës materiale 12 aparate celular dhe disa fishek luftarak. Materialet i kaluan prokurorisë pranë gjykatës së shkallës së parë Përmet për veprime të mëtejshme. Shqipëria tashmë konsiderohet një vend COVID-free dhe të gjitha pikat e kalimit kufitar janë të hapura dhe në to mund të hyrë kushdo me mjet identifikimi, ndërsa shqiptarët mund të lëvizin lirshëm vetëm në tre shtete, Malizi, Maqedoninë e Veriut dhe në Kosovë. Shqipëria tashmë konsiderohet një vend COVID-free dhe të gjitha pikat e kalimit kufitar janë të hapura dhe në to mund të hyrë çdo kush me mjet identifikimi, pa patur nevojë për tampon. Por në cilat vende shqiptarët mund të udhëtojnë pas një kufizim. Aktualisht, kjo është e mundur vetëm në tre shtete, Malizi, Maqedonia e Veriut dhe Kosova. Pavarësisht hapjes së pikës së kalimit kufitar të qafë botës, numri i qytetarëve që udhëtojnë drejt shtetit helen vijon të mbetet i kufizuar. Lejohen vetëm ata që kanë leje qëndrimi apo pasaport greke, ose janë punëtor sezonal. Në të gjitha rastet duhet tamponi negativ, i bërë brenda 72 orëve. Drejt Italisë mund të udhëtojnë persona që kanë urgjenca mjekësore apo lidhje të ngushta familjare me rezidencë në Itali. Turqia është gjithashtu një nga vendet drejt të cilit mund të udhëtosh me përgjigjen e taponit për situatën COVID të 72 orëve të fundit. Rally Albania është aktiviteti i radhës i zhvilluar në qytetin e Gjirokastrës, i cili synon promovimin e vlerave të zonës, por edhe atë turistik. Rally Albania 2021 ka zbritur në qytetin e Gjirokastrës në mbështetjen e kryetarit të bashkisë Flamur Golemi. E veçanta është se këtë vit ka një pjesëmarrje të madhe, krahasuar me edicionet e kaluara. Dita e sotme ka hetur shumë mirë. Kemi dy makina në vendet e para, edhe pse presim akoma që dalin rezultatet mbi nëse ka pas penalitete apo jo gjatë etapave. Edhe ditën e djeshme një nga makinat tona ishte e para. Në vendin e parë, pra. Kështu që skuadra ka jetë shumë mirë. Këtë sezon kemi qenë ndër skuadrat më të mira, pra, qoftë nga organizimi, qoftë nga pjesëmarrja, qoftë nga makinat, nga përgatitja e makinave e tjerë. Nga skuadra jonë këtë sezon marrin pjesë 10 makina. Në total, të kategorive të ndryshme, pra 6 janë pjesët së njëshit, 4 janë pjesët së dyshit. Kemi pas rezultat shumë të mirë deri tani, shpresojmë të vazhdojmë me këtë rezultat deri në fund. Nuk kemi pas aksidente apo dëme serioze deri në këtë moment që flasim. Kemi marrë gjithë masat, përveç organizimit kemi edhe masat në vetë si skuadër, qoftë me ambulanca apo me ndihmën e shpejtë që duhet për të tilla raste. Dhe kemi edhe makinat e asistencës, që në total bëhen rreth 12 makina asistence. Ato kujdesen për mjetet pasi mbaron, përfundon etapa.
Etapa e sot me filloj nga Vlora. Kaluam në për Sevaster me Malia e përmet. Pra ka prek disa pjesë të Shqipërisë, vetëm etapa e sotme. Dhe nesër etapa do jetë brenda rrethit të Gjirokastrës. Do jetë Gjirokastër, edhe speciale do zhvillohen këtu brenda Gjirokastrës. Çfarë përfaqësojnë këto aktivitete për Gjirokastrën, jo vetëm edhe për turistët e huaj që vizitojnë qytetin? Jo vetëm për Gjirokastrën, Rally Albania përfaqëson për gjithë vendin. Mendoj se ishte një ditë ngarkuar, shumë gure, shumë ngjitje dhe zbritje, pak zhavor, disa pista shpejtësie, por kryesisht rrugë kalime të vështira. Pra nuk ishte rruga më lehtë, por ishte këndshëm, shumë këndshëm. Vendi bukur, shumë kënaqësi të ngasësh këtu. Rally Albania 2021 është kthyer në një nga garat më të rëndësishme dhe tërheqëse të navigacionit shqiptar, por jo vetëm. Veçori sipas pilotëve është se në Shqipëri mund t'i shikosh të gjitha gjatë garës jashtë rrugëve të shtruara, si Lumenjt, Malin, Baltën dhe Gurët, që e bën këtë garë mjaft emocionuese. Ky nuk është vetëm event sportiv, por edhe turistik, pasi marrin pjesë shumë të huaj të cilët njihen me kulturën e Shqipërisë. Kostot e ndërtimit dhe banesave kanë shënuar një ndryshim në raport të shdrejt me atë që kanë ndodhur me çmimet e apartamenteve. Referuar të dhënave më të fundit të Instat, gjatë rëmujurit të parë të këti viti, indeksi i kushtimit në ndërtim është rritur me vetëm 0.6% krahasuar me të njëjtën periudhë të një viti më parë. Kostot e ndërtimit të banesave kanë shënuar ndryshim në raport të shdrejt me atë që kanë ndodhur me çmimet e apartamenteve. Referuar të dhënave më të fundit të Instat gjatë rëmujorit të parë të këtij viti, indeksi i kushtimit në ndërtim është rritur me vetëm 0.6% krahasuar me të njëjtën periudhë të një viti më parë. Rritja është reflektuar pasi bizneset e ndërtimit janë përballur me shpenzime më të larta për blerjen e makinerive, pagave dhe transportit. Pothuajse e njëjta situatë paraqitet edhe për sa i përket ndryshimit tremujor. Në krahasim me tremujorin e 4 të vitit 2020, rritja më e madhe e çmimeve vërehet në grupin kosto të reja me 2.2%, ndjekur më pas dhe nga shpenzimet për transport me 1.9% dhe shpenzimet për paga me 1.8%. Gjatë periudhës në fjalë, rezulton se i vetmi grup ku është reflektuar rënje janë shpenzimet për makineri, me një tkurje prej 0.8%. Është zhvilluar së fundmi edicioni i dytë i festivalit folklorik në Netët e Bejkës së Bardhë në Pilur, ku grupet polifonike të Gjirokastrës dhe Tepelenës kanë arritur të zënë vendin e dytë dhe të tretë, ndërsa çmimi i parë u dha grupit të Pilurit të Himarës. Këndoj te këngës labe, ku ja thot të cua. Edhe mojë maro, mojë maherina, mojë në qëpeta të ndërmina. Për dy ditë me radhë në datat 5 dhe 6 qershor, u mbajt edicioni i dytë i festivalit folklorik Netët e Bejkës së Bardhë në Pilur, ku morën pjesë grupe polifonike nga rrethe të ndryshme si Vlora, Gjirokastra, Tepelena, Mallakastra, Gramshi si dhe Bashkia e Himarës. Këtë vit festivali ishte një homazh edhe për ideatorin dhe njeriun që ktheu Pilurin në një pikë të rëndësishme të identitetit të polifonisë shqiptare, poetin dhe rapsodin e madh, birin e këtij fshati, Lefter Çipa, nderi kombit. Festivali është zhvilluar për dy ditë të shtunë dhe të diel dhe shihet si një promotor për sezonin turistik. Ku në këtë festival, edhe grupi Argjiro i Gjirokastrës ka arritur të marrë një çmim, ndjekur nga i bënçës së Tepelenës. Është vazhdimi amanetit të Lefter Çipës, që ne të vazhdojmë të festival që e nisëm me të dhe me shpirtin e ti dhe ajna shef lartë. Unë besoj që këj festival do të trashgohet në vite, sepse është shpirti i këngës himariote, është shpirti i këngës lape, është identiteti ynë. Çmimi i tret shkon, çmimi i tret është i kushtohet një nga mjeshtrat e mëdhenj të, një nga polifonët e mëdhenj të bregut, Koço Çakalli. Dhe ky çmim shkon për grupin Argjiro Gjirokastër. Muzika.
falënderit të gjithëve. Çmimi i dytë, Kujtim Mici, dhe ky një korife i madh i krijimit dhe i folklorit labriz. Shkon për një nga grupet e mëdhenj të Shqipërisë, të polifonët, grupi Bënçës Tepelen. Ka qënë se men një kolli me grupe Bënçës, Bënça mori shmi të parë. So se men në apë shmi e dytë. Falem deri dhe këtë qënave. Jemë dhe kohë tu. Për shmimin e parë, unë për vete zdigjë. Kryetari juris, akademiku yjin i shquar, Shaban Sinani, e ka fjallën. Kam knajtësinë të ftoj kryetarin e bashkisë Himarës, zotin Jorgo Goro, që të bëjë të njohur çmimin fitues, çmimin më të madh të këtij festivali. Juria e festivalit me shumë vështirësi ka vendosur që çmimi i parë që mban emrin e nderit të kombit, Lefter Çipa, të jepet grupit Polifonik, tash nuk ka surpriza, por është shumë e rëndësishme të jepet grupit polifonik Pilu. Në byllje të festivalit, juria nda u vlerësime si çmime të mëdha. Çmimi i parë, Lefter Çipa, grupi Pilurit Himar. Çmimi i dytë, Kujtim Mici, grupi i Bënçës Tepelen. Dhe çmimi i tretë, Koçu Çakalli, grupi Argjiro Gjirokastër. Njihemi në këto momente me zhvillimet më të fundit nga rajoni dhe bota. Të paktën 18 persona kanë vdekur në një zjarr që shpërtheu në një fabrikë kimike në periferi të qytetit perëndimor indian Pune, raporton BBC. Rreth 37 punëtorë ishin bllokuar brenda ndërtesës në momentin kur zjarri shpërtheu. Makina të zjarrfikse nxituan në vend, ndërsa tymi dilte nga kompleksi. Zjarrfikësve u duhej të shkatronin muret në dy anët në mënyrë që të hynin brenda ndërtesës për të shpëtuar jetën e punëtorëve. Shkaku i zjarrit nuk dihet ende. Kryeministri Narendra Modi shprehu ngushëllimet e tij për vdekjen e punëtorëve dhe shpalli $2,800 si kompensim për familjet e tyre. Ai gjithashtu premtoi $690 si kompensim për të plagosurit. Autoritetet turke kanë bllokuar llogaritë bankare të kompanisë Thodex të drejtuar nga turku i shumë kërkuar Faruk Fatih Hozer, i cili dyshohet se fshihet në Shqipëri që prej 20 prillit. Milliyet raporton se në tre llogaritë e tij në bankat turke janë gjetur gjithsej 16 milion lira, ndërkohë që vlera e mashtrimit që dyshohet se u krye nga Thodex në drejtimin e Faruk Fatih Hozer është $2 miliard. Në momentin që ai është arratisur nga vendi, me vete kishte një hard disk me vlerë rreth $108 milion. Policia turke ka arrestuar disa bashkëpunëtorë të tij me akuzën e mashtrimit, kurse kreu i kompanisë që kishte kriptomonedhën e famshme turke nuk është gjetur ende, pavarësisht kërkimeve intensive edhe në Shqipëri dhe në disa vende të tjera të Ballkanit njëkohësisht. Hozer u arratis nga Turqia në drejtim të Shqipërisë më 20 prill dhe që prej asaj dite është zhdukur. Mediat turke raportuan më herët se nga informacionet e siguruara në mënyrë informale, kanë mësuar se bosi turk fshihej në Shqipëri nga grupe të lidhura me mafian dhe biznesin, duke mos dhënë detaje të tjera, por që prej asaj dite fati i bosit turk të kriptomonedhës mbetet enigmë.
Mira fitues të vizave të diversitetit të SBA-s nga e gjithë bota kanë filluar një proces gjyqësor kundër administratës së Biden me frikën se ata do të humbasin shansin për të lëvizur në Amerikë, pasi u tha se aplikimet e tyre për viza nuk do të marrin përparësi për shkak të pandemisë së koronavirusit. Në një deklarat të botuar në Twitter, Curtis Morrison, një avokat që përfaqëson paditësit, njoftoi procesin gjyqësor, duke pohuar se ankesa ishte bërë në emër të më shumë se 24.000 njerëzve me bazë në 141 vende të ndryshme. Procesi gjyqësor vjen ndërsa mira fitues të vizave të diversitetit të vitit 2021 kanë frikë se do të humbasin shansin për të lëvizur në SBA për shkak të refuzimit të SBA-s për të përpunuar aplikimet e tyre të vizave me kohë të kufizuar. Shikues në Alpo Televizion, kemi mbërritur në fund të këtij edicioni informativ lajmë. Unë ju falenderoj për kohën dhe vëmendjen që na kushtuat. Ju lëshë shoqërinë të programeve në vijim. Bashkë mirupafshim.